E jo ne sot, mas krejt këtij gjaku, mas krejt kësoj sakrifice, mas krejt këtij mundi, që e bënën gjenerata me radhë, sot ne me na ardhë puna, me na ardhë marre, me u turpnue, që jena musliman shqiptar, Që kem këto tradita kaq të mira dhe këtë kulturë kaq të mirë dhe kaq të pastër kombëtare dhe shqiptare dhe fetare. Dhe me lakmu mas kulturave të të tjerëve, me lakmu mas kremteve, mas festave të të tjerëve, dhe kur na vijnë festat tona kombëtare, fetare, me thonë, pa, vej, Ju ka, diqysh, ju ka hup lezeti. I ka hup lezeti 28 nëntorit, i ka hup lezeti 17 shkurtit, i ka hup lezeti bajramit, i ka hup lezeti filon festës e filon kremtës, e çka? Tash në trend kanë dalë do festa dhe do kremte tjera. Hej, populli shqiptar, muslimant, trashëgimtarët e Ismail Bej Vlorës, trashëgimtarët e plot emnave të tjerë, e Mulla Idriz Gjilanit i cili është djeg për s'gjalli, për këtë komb, për këtë gjuhë, për këtë fe, për këto tradita, Na trashëgimtorët e tyne, trashëgimtorët e Shaban Jasharit, babës t'Adem dhe Hamzë Jasharit i cili ka qenë hoxhë. Edhe ka qenë tu e falë sabahin kur është sulmue me abdest sabahit, ka vdekë rahmetlia, e plot të tjerëve, anekënd Shqiptarisë, na sot me na ardhë puna, me na u dok ma të mira kremtet e të tjerëve se kremtet e tona, me bo ma shumë për data të Halloweenit, e nata e shtrigav, e dita e dreqit, e atij tjetrit, e këtij tjetrit, e ajo tjetra, ajo tjetra, e me ngo fëmija jonë, e me ngo rinia jonë, e me ngo familjet e tona, e me ngo njerëzit e tonë, mas datave dhe mas kremteve të të tjerëve, e me i lonë anash datat edhe kremtet, edhe edhe gjakun edhe mundin edhe sakrificën e vëllezërve, e bijave dhe bijeve tona ma të mira. Ça po ndodh kështu me neve? Ku jemi nisë kështu? Wallahi, bilahi, tallahi. Kemi rrezik të madh. Me na mallku mundi, sakrifica, gjaku, djersa e derdhur me shekuj nëse ne nuk kthjellemi, nuk zgjohemi, mi festu, mi kremtu dhe mi mbojt lart në qiell. Datat edhe kremtet tona kombëtare dhe fetare, ndërsa e kem obligim fetar, moral, njerëzor, kombëtar, me i respektu, me i respektu.